Ajo të flen në shpirt, sidomos njerëz që i prej ka pak, a din, ose ata që janë gati, a din, mundo. Unë nuk e di pse thonë janë për dimër, edhe pse na zakonisht kemi përgatit balada dimrit, po unë e shoh që edhe verës pin dëgjojnë vëlla me të madhe. Qysh jo, mëre? Jo, mëre. Janë të pavdekshme. Ajo po, të pavdekshme, në fakt. Ajo të flen në shpirt, sidomos njerëz që i prej ka pak, a din, ose ata që janë gati, a din, mundo. Ja e shohin këto këngë, i ndëgjojnë, masani, ndoshta kënga ati, ose këti, ose jonja, i bashkon. A di se kemi disa tekste që është mëkat të tradhtohet gruaja prej brurit. Edhe më thonë kjo i përgjigjet edhe një çifti që ende s'është i martun. Edhe a mundet me thonë për shembull, valla qërë që të kangë, ja qam për shembull një refren apo Edhe diçka. e shpërndajnë kështu. Po, se më me ka njëri tregu mu tjetrin. disa vajza aty të lagjes ku jetoj, në Fushë Kosovë, tha, qa që nërëzu burri prej punës, kur erë, tha, s'di qka mu ngacë një këne, dhe tha, dhe një gabim të vogël, unë e ti mo pa qena. E di qysh më dhim se janë tri ata, si kanë as kanë 25 vjetë. Tash e kenë dëgju kangën tem, që kemi, nëse vitin e kalun, a ishte, vërsa e këshëm pa një balat. Tha, jo, tash hinë në YouTube, thash edhe këqyre. Kur u i kanë dëgju, tha, kom qajt me rritë. Tha, dhe si pak parë burri për punës, e disha që është në bustiar për Prishtinës. Tha, t'ja kom që WhatsApp, tha, i shie kishën ngu. Kur erë, tha, krejt ndryshe reagoj. Tha, që do më thonë, është mesazh për njerëz. Fjalët e bukura, edhe pse nështë pak kanë dhimbje, po, i afron. I afron.